U kënaqa shumë që kryeministri i dashur i vlonjatëve ju hoqi edhe hipotekën. Më parë ju hoqi sheshin e flamurit, ju hoqi portin, ju hoqi Sazanin, ju hoqi Zvërnecin, ju hoqi të gjitha drejtoritë, ju hoqi gjykatën administrative, ju hoqi gjykatën e apelit dhe tashmë së fundmi i hoqi dhe hipotekën. Por një gjë kryeministri ua ka lënë skllevërve, se vlonjatët janë skllevër partie, po unë kënaqem shumë, u ka lënë çmendinën. Çmendinën nuk ua lëviz nga Vlora o njerëz, aty e keni, do t'ua lërë kryeministri, do t'u çojë, o do u çojë në çmendinë ai ju gjithëve, ose ai nuk i ikën pa çuar gjithë vlonjatët çmendinë. Dakord? Hajde mirupafshim.